Jurihime para lajmëroi dhe i kërkoi të mos futet në parlament. Berisha i përgjigjet me mesazhin e koduar. Para pak ditësh bëri buj deklarata e ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri Yuri Kim, e cila kërkoi largimin nga Partia Demokratike të ish-kryedemokratit Sali Berisha. Pas kësaj deklarate, Berisha ka përsëritur dhe një herë se nuk ka ndërmend të largohet nga Partia Demokratike. Berisha është kthyer pas në kohë kur mbante postin e kryetarit teksa deklaronte se do të mbetet gjithmonë njëri prej tyre. Ju përshëndes miq me betimin tim solem para demokratëve të Shqipërisë, shkruan Berisha. Sikur 1000 të mbesin do të jem njëri prej jush, sikur 100 të mbesin do të mbetem njëri prej jush. Sikur 1 të mbes do të mbetem njëri prej jush. Roft Partia Demokratike, Zoti ju bekoft. Deklaronte Sali Berisha disa vite më parë. Yuri Kim kërkoi Lulzim Bashës prerë që të distancohet nga Sali Berisha duke larguar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për legjislaturën e re të parlamentit që do të nisë në shtator.